Përshëndetje të ndëruara zonja dhe zotri. Mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit të shëndetësisë. Sonte do të flasim për një temë e cila meriton më tepër të trajtohet, sepse është një temë që besoj është e nevojshme për të gjithë ne. Do të flasim për kujdesin ndaj dhëmbëve, apo shëndetin e dhëmbëve, shëndetin oral. Si duhet të kujdesemi për dhëmbët tonë, cilët janë faktorët të cilët ndikojnë në prishjen e dhëmbëve? Si janë të ndërtuara dhëmbët dhe njëkohësisht se si ti prevenojmë dhe parandalojmë sëmundjet e dhëmbëve. Do të ndalemi gjithashtu tek disa nga këto sëmundje ose patologji për të kuptuar më shumë dhe më në detaje. Pra për të folur për këtë temë, ne jemi të nderuar që të na nderon me pjesëmarrjen e tij në emisionin ton, ai është specialist i ortodoncisë, profesori i nderuar doktor Agim Izairi. Përshëndetje doktor dhe mirë se na erdhët. Shumë faleminderit që na keni nderuar. Profesor, fillimisht, a mund të flasim pak për ato faktorët të cilët ndikojnë në fakt në prishjen e dhëmbëve. A mendoni që kohën e fundit këto faktorë ndoshta dhe është rritur numri këtyre faktorëve si pasojë asaj që edhe kanë filluar të rriten edhe kontrollat e pacientëve dhe qytetarëve në klinikat tuaja? Para se të flasim për faktorët, unë kisha përshkruar në fjalë të shkurta cilët janë sëmundjet më të shpeshta të indeve të forta dhe të buta të harqeve dentare. Është kariesi që përfshin indet e forta, dhëmbët kryesisht, edhe paradentoza që përfshin indet e buta ose aparatin mbështetës ku dhëmbët janë të fiksuar në harqet dentare. Për të qenë pak ma praktik ose maj kapshëm për shqyqusit, në pikat e shkurta në përmjet disa modeleve, kisha dashtë ose kisha tentuar të sqaroj edhe sëmundjet, po edhe ndërtimin anatomik të dhëmbëve, si dhe kronologjinë e dalje. Të njëri u dalën di lloj dentecionës e dhëmbësh, dhëmbët e qumshtit që dalin në moshën 6 mujore pas lindjes, dhe dhëmbët e përhershëm. Dhëmbët e qumshtit janë 20, janë të vegjël, duke ju përshtatur mërësisë së harqeve, ose noflave. Dalja tyre fillon në moshën 6 mujore, dhe në moshën 6 vjeqare, fillon zavendësimi i dhëmbëve të qumshtit me dhëmbë të përhershëm. Kështu që fillon dalja ose të bijen dhëmbët prerës frontal të poshtëm, pas taj fillon dalje e gjasheve ose molarve të parë, dhëmbalëve të parë, të përhershën. Ashtu që si shkon duke u rritë nofla, ashtu bëtë edhe zavendësimi që përfundon dikun ka mosha 13-14 me daljen e molarve ose dhëmbalëve të dytë, që ne themi shtachet, edhe mbas moshës 18 vjeqarët, që i themi ne ata të pjekurisë. Për të qenë ma praktik, aparatin për typës e përbëjnë harqet dentare dhe dhëmbët të cilët janë të radhitur në harqet dentare. Kemi harkun e noflës e sipërme dhe harkun e noflës e poshtme. Sëmundjet tha më të shpeshta janë edhe sot e kësaj dite kariesi dhëmbëve si dhe paradontoza. Qëka është kariesi? Kariesi është një pik, fillon me një pik të zezë në pjesët më të theluar ose në pjesët ku më të përmbetit ushqimi ose ku është vështirë të bëhet larja dhëmbit, kurse paradontoza është kur sëmundja përfshin aparatin mbështetës, ne i themi, ose gotën e dhëmbit, ku dhëmbi është i futur në alveolën e saj. Kështu që sëmundja shfaqet duke i përfshirë ligamentet që lidhin rënjën e dhëmbit për kockën dentare, arkun dentar. Kështu që sëmundja manifestohet me luhatje, duke u shkallëzuar deri në shkallën e 4, kur luhatja është tepër e madhe. Ju pyetët cilët që faktorët, edhe të karies i dhëmbëve, edhe të parodontozë është plaku dentar. Qërë është plaku dentar?
Plaku dentar është një shtres e holl, e tejdukshme, që pjesën më të madhe përbën ujë. Dhe pjesë tjetër është e përbërë prej bakterieve, të cilët janë edhe shkaktarët kryesor të paraqitjes së kariesit dhe të plakut parodontozës në harqet dentare. Si shfaqet kariesi? Në fillim ajo fillon me një pikë në pjesën ku më tepër mbetet ushqimi ose ku në pjesën ku më pak mund të bëhet pastrimi i dhëmbëve. Domethënë atë pikë, ajo pikë fillon duke u zgjeruar dhe duke u thelluar. Domethënë bakteriet fillojnë të përfshin pjesën organike të prizmave të zmaltit. Me rënimin e prizmave të zmaltit, që është përbërje kryesore 98% e zmaltit, si materi organike, mbrin deri në dentin, e cilë është pjesa më e butë prej zmaltit, dhe kariesi zhvillohet në një hovë më të madhë. E njëta procedurë është edhe, dhe më thënë, përfshin edhe parodontozë. Dhe më thënë, kur gingiva, plaku dentar, shfaqet në xhepin ose në sulkuset, brazdat ose them në vijet, në qafën e dhëmbit duke i kaput ligamentet që e mbajnë të lidhur rrënjën e dhëmbit për kockën alveolare. Po. Profesor, kur përmendim faktorët, a mund të themi që dhe faktorët gjenetik ndikojnë në prishjen e dhëmbëve, ose le të themi nëse prindrit nuk kanë pasur dhëmb shumë të shëndetshëm, do të thotë kjo që edhe fëmijët do të kenë dhëmb jo shumë të shëndetshëm? Jo. Të plaku dentar ka të bëjë kryesisht me higjienën e ujës. Nuk ka të bëjë me trashëgimin. Me trashëgimin mund të shfaqen anomali të ndryshme në radhitjen e dhëmbëve. Kurse kariesi dhe parodontoza nuk kanë të bëjnë me trashëgimin. Kariesi dhe parodontoza kryesisht varen prej higjienës e ujës. Kjo është e vërtetuar në shtetet të cilët kanë një kujdes të veçantë se i përket shëndetit oral dhe nuk ka dilemë që kjo anomali që faqet ose këto lloj smundjes bartën, nuk ka të bëjmë atë. Kurse kemi raste kur gratë gjatë shtatzanis kanë më shumë probleme me dhëmbët. Zakonisht fillon prishja e dhëmbëve, nxjerrja e tyre e kështu me radhë. A ndikon shtatzania ose ndoshta kujdesi i mjaftueshëm nuk është për dhëmbët gjatë shtatzanis? Në fillim është menduar se gjithë shtatzanisë për shkak të nevojës së kalciumit që ka fetusi në barkun e nënës, merë kalcium për dhëmbëve, mirë pa jo teori nuk është të mbështetur dhe nuk mund tjetë e sakt për arsye se kalcium mund të marrë prej kockave, së është e pa tjetë të marrë prej dhëmbëve. Por, për shkak të disbalansit hormonal, mund të shfaqen disa pezmatime të mishit të dhëmbëve. Ajo është dukuria më e shpesht, kurse si gjendje shtatzanie nuk ka të bëjë me atë. Prandaj, është me mirë dhe literatura e përshkruan që para planifikimit të shtatzanies, është mirë që nëna e ardhshme të sanoj të gjithë dhëmbët, për shkak se mos të vijë situata kur duhet është nevoja të bëhet ndonjë grafi, kur e dim se rrezet X janë rrezet të dëmshme, sidomos në fetusin, të mos ketë dhimbje, të mos vijë deri te marrja anestezionit, sidomos anestezionet të cilët përmbajnë felipresin dhe shkaktojnë kontrakcionin e mitrës, është mirë që sa më pak medikamente të përdoret gjatë shtatzanies që fetusi të jetë sa më i shëndetshëm. Pra nuk ka të bëjë me atë lloj me shtatzanin përveç asaj që përmendëm. Profesor, edhe gjithashtu ushqimet ndikojnë në shëndetin oral. Cilat janë ato ushqime që na mundsojnë të kemi dhëmb të shëndetshëm dhe njëkohësisht cilat janë ato ushqime që janë të dëmshme për dhëmbët që ti eliminojmë? Po ne përmendëm një ndër faktorët kryesorë, shkaku kryesor të prishjes së dhëmbit është plaku dentar. Në plakun dentar them që një pjesë të saj janë bakteriet në plak. Bakteriet ushqim kryesor në aparatin mastikator kanë sheqerin.
parërsia se shëtiri është materje që mësë të përbi gjitët dhe mbetet në për fisurat ose gropet, gropat dhe apsirat në dërmjet dhame. Që që edhe si mbas formules e cila edhe sot e kësaj ditë dhe janë ato faktorët kryesorë, dhe me thënë, të shëqiri, prezence e bakterieve dhe mungesa e higjene, se ku e si janë ato tre faktorët të cilët shkaktojnë prishin e dhame. Dhe me thënë, ushqimi maj dëmshëm që është për shëndetin e aparatit për tipës është shëqiri. Sidomos të fëmijët. Pra, fëmijët duhet gjithmonë, nëse marin, a mundësisht mos i jepen, sidomos ushqimet me të pasura me shëqirës në formë të çokoladave ose bomboneve, të cilat ka një sasi mundësi mjaftë madhe për ngjitjen e gropave ose pjesëve ku më pak mund të bëhet larja, domethënë të eliminohet ose parafjetjes, asesi, domethënë të mos përdoret shëqiri, por edhe nëse përdoret me një kujdes shumë të veçantë të bëhet larja e dhëmbëve. Është edhe një çështje tjetër, profesor, që dëshiroja ta trajtonim. Ka shumë, sidomos vajzat e reja, që dëshirojnë të bëjnë zbardhjen e dhëmbëve. A ndikon në zbardhja e dhëmbëve, për shembull, në prishjen më të shpejtë të dhëmbëve ose në dëmtimin e tyre? Jo, zbardhja e dhëmbëve nuk dëmton përrësia se nuk hin në përbërjen e strukturës së zmaltit. Po ne, nëse dhëmbin, zmaltin e shofam mikroskopikisht, mund të shifën disa porët e imta që ne me sytë tonën nuk mund të shohë. Ato porë, zakonisht, mbushen me grimca ose pigmentet prej ushqimeve të ndryshme, për shemë kafes, qajt, venës, dhe zbardhja faktikisht bën zhdukjen e këtyre grimcave që japin një ngjyrë të errët zmaltit të dhëmbëve. Kështu që në preparatet të cilët përdoren për zbardhjen e dhëmbëve, nuk ekziston që një rrezik, në qoftë se ato nuk përdoren shumë shpesh. Mirë po, zakonisht preparatet për zbardhje të cilët të përdoren sot, mund të kenë një kozgjatje një deri në 2 vjet, varësisht për individit, sa kujdeset për ruetjen e zbardhusit, dhe sa përdoren ushqime të pasura me pigmentacione, vena, kafja, Coca-Cola, e kështu sende, për ndryshe në strukturën e dhëmbit nuk vepron negativisht. Përmendet që pak më herët, doktor, çështjen e kariesit, dhe e shpjeguat shumë bukur se çfarë sëmundje është. Por me çfarë lloj simptomesh mund të manifestohet? Pra si mund ta vërejmë ne që kemi të bëjmë me kariesin dhe si e trajtoni? Kariesi është fillon me një pikë të zezë. Unë mund ta përshkruaj të shohën edhe në se mund ta afroj në kamerën, e cila pikë gradualisht fillon të përhapet. Dhe më të përës duke zgjeruar dhe duke u theluar. Në fillim ajo shkon në mënirë shumë të ngadalshme, përshkak se zmalti që mbështjellë kunorën e dhëmbit është materje 97% materje inorganike dhe prizmat të cilët bëjnë ngjitjen e matriksit që bën ngjitjen e prizmat të është materje organike. Mirë po, trashi e zmaltit në nivel të kunorës është dikun 2 mm. Dhe në të periudhë ne nuk ndjejmë asnjë farë dhimbje dhe asnjë simptom. Kështu që edhe shpeshherë pacientët nuk kërkojnë ndihmë. Kjo mund të vërehet vetëm te kontrolli te dentisti. Pra dentisti është ai që mund të konstatoj ka apo s'ka karies. Edhe pse pacientët shpesher që janë të interesum që kanë një kujdes të veçantë, e vrejnë edhe kërkojnë ndihmë. Më thënë, deri në kur karies i gjindet në strukturat të zmaltit, nuk kemi simptome, përveç që mund të shifet një pikë në formë të primës e kafes, cila pastaj zhvillohet. Mirë po, kur kariesi depërton në thellësi të mesme, që i themi ne kariesi mesëm, atër çfaqen simptomat në formë të ngacmimeve, në ftofje dhe në ngrofje.
që njifet si hiperemi. Por në që se edhe atër nuk kërkojmë ndim, dhe më thënë karjesi përfshim pjesën e thella, dhe i afrohet të, që popli thëtë të palcës, pulpës e dhëmbit. Pulpa është indibut e dhëmbit që gjendet në mbrëndin e rrëdhve dhe të kunorës, e cile ka disa funksione, në radhë parë regenerimi, ushqimi, mbrojtja dhe përmbartjen e ngacmimeve. Dhe me dhe kur karjesi mbrin në thellësi të mjaftushme, atër shfaqen simptomet në formë të dhimbjes në radhë të parë që zgjatin shkurt, kur hanë diçka të nxehtë, të ftohtë ose ëmbël. Kur në çopse në atë periudhë, edhe në atë periudhë nuk kërkojmë dim, atëherë bakteriet të cilët punojnë, bëjnë shkatrimin ose prishjen e strukturës së dhëmbit nëpërmjet të kanaleve të dentinës depërtojnë në pulp, atëherë veç paraqitet dhimbjet, dhimbjet të cilat janë spontane vetvetiu, jo kur hajnë. Pra atëherë veç krijohet, fillon ajo lufta ndërmjet bakterive dhe qelizave mbrojtëse që gjenden në palcën ose pulpën e dhëmbit. Do të thënë organizmi tenton të mbrohet, kurse bakteriet tentojnë të sulmojnë të qelizat mbrojtëse të cilët gjenden në komorën dhe në pulpën e dhëmbit. A duhet patjetër profesor që të largohet ky dhëmb që ka karies ose mund të shpëtohet? Jo. Kariesi është fillimi i çfaqjes. Sa më herët që ne intervenojmë te dentisti, dhëmi e ka, domethënë, afatin e që jetën e zgjatur, domethënë, nuk do të nxirret dhëmi. Dhëmi nxirret në raste kur ne nuk kemi kërkuar intervenim, kur ne infeksioni ka mbrin në pulpën e dhëmit ose palcën e dhëmit, edhe atër bëhet nekrotizimi ose vdekje ose shkatrimi i pulpës ose i palcës se thot popli, dhe procesi manifestohet me një qelbzim. Dhe ky qelbzim, nëse nuk ka katë del qelbi, zakonisht atër shpërndahet në përmjet të rënjes së dhëmbit, shpërndahet në indet për rreth, duke të kaluë dhe kockën, dhe le andet e but, e në të indet e buta, që manifestohet më ajtje. Atëherë, ke dhe mbalët, zakonisht, kjo përfundon me nxjerrje, kurse të dhëmbët e përparëm, të themi në dhëmbët prerës, të cilët gjenë me një rënjë, ose me dy rënjë të para dhe mbalët, bëhet intervenimi që një e një femsi apikotomi, ose pastrim i rënjës së prishun, formë të granulomit, indit patologjik, edhe jetë gjatësia e dhëmbit vazhdojnë. Kurse një sëmundje tjetër si që është paradontoza, profesor, qëfar sëmundje është dhe kjo si trajtohet? Paradontoza është sëmundje që përfshin në indin që e mban të lidhur rënjën e dhëmbit për kockën dhe alveolare. Ndërmjet rënjës e dhëmbit dhe kockës, ose kocit, ka një apsirë, mikroapsirë, që ka disa funksione, a i nuk është mërëci, mirë po, lidhja ndërmjet cementës ose rënjës dhe kockës bëhet me disa fije të holla, që edhe mbaj në emrin si pas autorit të Sharpeut, fije të Sharpeut, të cilët shkojnë në forma të ndryshme, vertikale, horizontale, cirkulare, dhe këto një formonire gjatë mastikacionit, që kur të ne përtypëm, ka një lëngë që e amortizon forcen për tëpse. Infekcioni, që cilë ne përmendëm bakterje, që gjinde në plaku dentar, kalon në përmjet të qafës e dhëmit, kur ne nuk bëjmë pastrimin e mjaftushëm, kur bakterit gjithmonë janë banor të përhershëm, të cilët vazhdimisht shumohen dhe lirojnë enzime, që për ne quen toksine, helme, fillojnë këputjen e këtyre fijeve. Në fillim ato fillojnë këqafe e dhëmit, me kalimin e kohës përfshin edhe
pjesën e mesme të rënjës edhe fillon luhatja, lëvizjen domun. Do të thonë parodontoza është smundje e aparatit mbështetës, do të thonë dhëmi ku është në alveolën i fiksuar, kputën fihet edhe kjo manifestohet. Fillimisht me një luhatje lehtë, po me kalimin e kohës kjo bëhet edhe më e theksueme dhe shërimi i kësaj është ti thush vetëm mund të ndalet, nuk mund të shërohet. Nëse ne kërkojmë ndihmë në kohë, atëherë ne mund ta stagnojmë, domethënë me prime të pastrimit të xhepit alveolar, pastrimit të bakterive me dezinfektues të ndryshëm, dhe të stagnohet procesi. Nëse ne nuk kërkojmë ndihmë, vazhdon, domethënë duhet kaluar deri në stadin e 4 që atëherë më veç largohet. Dhëmi do të ose bie edhe vetë vetë, shpesh pacientët nuk ka radhëmi pa problem, ose e kum nxjerr vetë dhëmin. S'mund ta nxjerrish vetë nëse nuk mbrin deri në shkallën e 4 të parodontozës ose parodontopatisë. Me gjithat, profesor, ju përmendët higjienën e gojës ose të zambeve. Përmes cilave metoda ose cilave procedura, çfarë refuqe është preferoni, dhe me thëmë, për qytetarët për pastrimin e zambeve? Metoda klasike. Nuk ka diçka të veçantë. Brush me fije artificiale, që sot 100% janë fije artificiale, ekzistojnë firma të ndryshme të njoftën, si mas prodhusit, kura proks, lakalutit, disa loje, dhe në prodhimit zvicrane, edhe pastat të ndryshme. Tash industrit farmaceutike bëjnë reklamat të ndryshme, që nuk do të thotë se janë bashkështë si të unë ato. Po qërë është më rëndësi? Më rëndësi është larja edhe teknika e larja. Sërë do të la dhëmët, sërë që ajmë është qimë. Dhe me thënë, nëse ne marim është qimin, kemi nevoj dhe kemi dëshirë që dhëmët i kemi të bukur, të pastër, të regu, të drejt, larja do t'jetë bazdo është qimi. A sidomos, sidomos e domos doshme parafjetjes. Parafjetjes është dhe me thënë liqë. Gjerne të kemi dhëmë të shëndecën. Dhe për në fund, besoj, profesor, do t'ishte dhe kjo ajo porosia që do t'kishi për qytetarët për pasur dhëmë të shëndecën dhe si të kujdesimi për dhëmë për tonë? Po, në thjeshtë është, në rrëth parë, larja dhe teknika e larjes. Nuk do të që ne kemi laj dhëmët, i kemi kalu me brush dhëmët dhe kemi laj. Në qëfëse nuk përfshije të gjitha strukturat, duke përfshirë edhe mishin e dhëndve, dhe me thëmë majët e brushës të futen nën këtë gjepin ose në këtë shprastirën që gjendet dërmjet mishit dhe dhëmbit, nuk themi se këni bëjë larja si duhet. Larja bëhet në drejtim naltë poshtë për dhëmbët e sipën dhe poshtë naltë për dhëmbët e poshtën. Përse? Për arsye se nëse ne i lajmë me metodën zakonisht që përdorin masa, ne nuk bëjmë pastrimin e mjaftueshëm, përfshim i lajmë pastrojmë vetëm si përfaqet më konvekse. Dhe për kundrazi, ne ato bakterjet ose ushqimet që kanë ngel, ndërmjet dhëmve, ne nuk i përfshim. Kur ne i lajmë këtë drejtim, ne fjetë e brushës futën edhe ndërmjet dhëmve. Pas të ishë kalën nga anë e mbrëndshme. Ka një regu, duke përfshirë njënë në anë, kalën front në pastaj në anën tjetër. Pastaj nga anën mbrëndshme, dhëmët e sipërëm të përparëm në drejtim parëm brapa edhe ansorë. Njëtë është për nofën e poshtme, duke filluar nga anën e mëjtë, për se cili region veç e veç, duke përfunduar në anën e kundërt. Profesor, falenderit shumë për gjitha këto informacione kaq profesionale, për gjitha këto këshilla, për gjithë qytetarët për të kujdesur për dhëmbët e tyre. Ju falenderojmë shumë për kontributin tuaj në adresë të shëndetit të qytetarëve. Falenderit edhe juve. Të nderuar shikues, ishte dhe kjo tema e kësaj jave, kemi folur për kujdesin ndaj dhëmbëve dhe besoj që këshillat e profesionistit do i keni parasysh dhe të kujdeseni për të pasur dhëmbë të shëndetshëm. Bashkë shihemi javën tjetër, deri atëherë mbeqni me shumë shëndet. Mirupafshim.